dëmeve. Mjedra që i mbolli si vjet, zorë se do të arrit t'i vjel. Shiu dhe breshëri i së ajntës ka dëmtuar në mas të madhe të mbjellat e familjes Gashi nga Mramori i Prishtinës. Krye familjari Adrian Gashi thosë se si pasuje të rejshurave të dendura, rreth 40% e mjedrave janë shkatruar. Ka dëmtuar këti, kam 20 ori mjeder, jëm fermer, i ka dëmtuar shumë. Kam kumpira, pasul, kalamash, këti ka dëmtuar. Më s'flasmi më perik që goti vesas dul, me në rrezikuar shpin. Ai thosë se vazhdimisht përballet me situata të tilla, pasi që sa herë që ka shi, tokat e mbjella mbushen me ujë. Që ka mundësi për shembull komuna, me orë për shembull me këqyr, edhe me qit në i farzidi që me mbrojt, që mos me mujt me dol shtroti, me qu ma nalë pak edhe mos me dol me i marë orat këtu me pozvërshime, ose me pastru. Vjen i shenë e blokon urën. Nga Komuna e Prishtinës kanë thënë se ekipet tashmë kanë filluar të bëjnë vlerësimin e dëmeve për të parë pastaj mundësi që të dilet në ndihmë të prekurve nga vëshimet e ditëve të fundit. Kemi bërë pastrimin e rrugës kryesore që kanë për Gjilan, jemi duke kemi pasur rrugën që lidh Mramorin me Prishtinën, kemi bërë edhe sanimin e gjendjes edhe shpëtimin e disa banorëve në kryeqytet, në rrugën përkatësisht në rrugën B. Pra të gjitha çka duhet dhe çka është sa i përket fushës së sigurisë dhe emergjenca, drejtoria përgjigjet në afatin sa më të shkurt kohor. Jo vetëm në Prishtinë, por banorët të shumë vendbanimeve në Kosovë përballen me dëme të shumta, sa herë që ka të rreshura të dendura të shiut, që pasohen me vëshime. Qytetarët vazhdimisht ankohen për mungesë të investimeve, si dhe pritjet të gjata për t'u kompenzuar dëmet e shkaktuara. Kosova ka shënuar lëvizje pozitive.